Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku, drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion do të qëndrojmë deri në orën 14:30 për të cilëm të kjo gjithçka që ndodh në kohë reale me lidhjet tona të drejt për drejta me kolegët tanë në terren. Pa humbur kohë, ju njoh me disa prej zhvillimeve kryesore. Ish ministri dhe ish deputeti socialist Sajmir Tahiri është person i radhës që është thirrur në SPAK në vijim të hetimeve për 21 janarit. Edhe ai një dëshmitar i protestës në bulevard organizuar nga Partia Socialiste në vitin 2011. Dje u pyet deputeti Xhemal Qefalia, i cili në Report Televizion shpreu bindjen se do të ketë ndëshkim për përgjegjësit. Policia dyshon se një person i tretë ishte në makinën e viktimave Hamza Lici dhe Arlind Bushati, që u shpëtoi plumbave. Deri tani nuk ka autor për masakrën në Dobraç. Lici dhe Bushati u gjetën të vrarë jashtë makinës së bërë shosh nga plumbat. Progresi në rritjen ekonomike sfidohet nga informaliteti, korrupsioni dhe mos deklarimi i pagave. Në progres raportin e Bashkimit Evropian thuhet se vendi ka ecuri pozitive, por rekomandon që qeveria të zhdon nga aktet normative për rishikimin e buxhetit. Teksa protestonin para kuvendit për statusin dhe kushtet e punës, minatorët dëbuan deputetin Edi Paloka, ku afrua të bisedoj me ta. Bardhi tha se Partia Demokratike ka dëgjuar kërkesat e tyre dhe kam përgatitur një projekt ligj që do të dorëzohet sot. Instituti i Statistikave publikoi të dhënat të detajuara për censusin e popullsisë dhe banesave për vitin 2023 në nivel qarku dhe bashkie. Bashkitë Shkodrës, Elbasanit, Durrësit, Vlorës dhe Fierit kanë psuar rënien më të madhe të popullsisë. Rritje të banorëve shënon Bashkia e Tiranës, Dropullit, Himarës dhe Sarandës. Izraeli është në një nivel të lartë gatishmërie teksa përgatitet për një sulm të mundshëm nga Irani. Teherani ka kërcënuar me përgjigje brutale kundër Tel Avivit për sulmin e javës së kaluar ku goditën bazat ushtarake në Iran. Presidenti Joe Biden dhe bashkëshortja e tij organizuan për festën e Halloween në shtëpinë e bardhë. Zonja e parë ishte maskuar si një ari panda, gjest mirëseardhje për pandat që pritet të kthehen në kopshtin zoologjik të Washingtonit.